această PM coma. Com. Eutanazia, po. Okay. Eutanazia, dietar thon Sheikh Ibn Bazi rahimullah ka mendimin, mendim shumë i qëllum sipas meje, thot, nëse jeta e personit varet vetëm nga aparatet, atë do të mos shkojë aparatet. Akto. Nëse jeta, kjo nuk është eutanazia. Se eutanazia çka është? Eutanazia është për shkak një njeri ka rrit në moshë shumë të vjetër. Edhe ka një smundje të pashurushme, ka dhimbje shumë të pashurushme, smundje duron vetëm. Apo një njeri ka kancer, ose aksident. Ose aksident, çfarë do të thotë? Jo, kjo është kur ka vedijen janë ata. Se këta çka kanë ndodh mjek me eutanazi, është për shkak janë kanë njerëz moshë shumë të mëshme, thon. Njerëz për shkak në për domë të tjera, shtëpi të pleqshme, edhe në vende të tjera pansione, kanë pas dhimbje të padurueshme, kanë pas kancer, kanë pas fakte metastaza në kancer, edhe kanë dhënë injekcion për mi myta. Për shkak kjo është vetvrasja. Kjo është vrasja, dhe nëse njeriu ja bën këtë vetvetes, është vetvrasja. Se pejgamberi sa më ka ndaluar këtë gjallë. Allahu subhanahu wa taala taqtulu anfusakum. Mos i vrani vetët e juaja. Edhe ka orë hadith pejgamberi sa më ka thënë për njëri se është në zjarr, se i cili pasi që është lëndu në luftë, i s'ka mujtë mi duru plakt, e ka ngull shpatën në tokë, edhe është hudhë në shpatën e vetë, është mytë në shpatën e vetë. Pejgamberi sa më për të ka thënë se është në zjarr. Kërështë, njërë dëmë, mirë po të qështja tjetër është, përshamu një njeri pëson një aksident. Apo ka nëj hemoralizji cerebrale, përshamu gjakderë të tronë në trua. Edhe, a i faktisht bëhat hibrida, kërështë, bëhat vegetan, bëhat si bima. Varet vetëm, trunin përshamu e ka të shka trunë plëtsisht, smunit a i në egzistu, përveç se me, përmes të që aty në aparate. Sheikh Ibn Bazi rahimullah thot, nëse njeriu është në gjendje, edhe varet vetëm pe aparatit, atë do të mos shkyçë aparatin këtë rast. Pse? Ka shpenzim tepër, shpenzim tepër, edhe s'ka kur fat dobi, ai dihet se s'ka me jetu. Dihet se s'ka me jetu, thot, nëse vërtetojnë mjekët e besueshëm këtë gjë, thot, do të mund të ndërprej aparatin këtë rast. Allah, këtë të mesela, këtë të mesela, kënë në unët njërë përshamë në konë në komë, që është ta, mirë po, jënë do lojët komëm, që njërë është është komë, s'ka vetë jemi, mirë po, veç buk i apën, a kështu, trupin e ka normal, a kështu. Mirë po, ka një, ose. Këtë që ka të dërëpon vegetive, ka qenë është dërëpon e venir atë, në Amerikë që ka ndodhë dhe më thonë 16 vjetë, ka jetu në shtofë. E pasajnë thonë që e ka nolë aparatë? Dhe më thonë... E ka nolë aparatë? E ka nolë. Fate, e di e thonë, e di fatë minë. Po kanë debat. Debat i madhë kanë e sa. Mirë po, që përshamë si Sharoni që është tash, Allah e vraftë. Sharoni, Ariel Sharoni i Jahudive, kriminele i madhë. A i kriminele i madhë, Allah s.w.t. i ka dënu me një dënim para dënimit zjarët, ato. Në cili dhe tjetë është problem për veprat e këshia ti, shumë të këshia, Allah e ka denu që 2 vjetë është vegetana, është si bima, ka pas hemorragji shumë të fort, edhe që 2 vjetë është në aparate, a i s'ka këtë fashonë që për jetë. Mirë po, e mojnë me aparate. Shëta shëta, Sheikh Abad, Sheikh Ibn Bazi, rahimullah, që të fatë e veta, thëtë se nëse njeri u varet vetëm prej aparateve, s'ka shansë tjetë për jetë, i ndërpritën. Allah'a